Kjo nuk është koha kur qytetarët të neglizhojnë shëndetin e tyre duke menduar se gripi kaloi. Madje kjo rekomandohet edhe për ata që e kanë kaluar një herë gripin, sepse ai mund të rikthehet edhe me komplikacione më të rënda pas 2 apo 3 ditësh, kur ne mendojmë se u shëruam. Drejtuesja e polit të gripit në shërbimin e infektivit në QSUT, Entelara Masaco, tha se komplikacionet që gripi lë pas janë të shumta. Flasim për një numër të shtuar rastesh krahasuar me 3 vitet e fundit, patëm një numër më të madh rastesh me probleme respiratore dhe me sindroma gripale këtë vit. Sigurisht dhe numri i rasteve që kanë bërë komplikacione do të jetë gjithsesi i shtuar. Komplikacionet që janë vënë në re kanë qenë kryesisht të tipit respirator, pneumonia, bronkopneumonia, por edhe jashtë i traktit respirator, siç mund të jenë encefalite, meningoencefalite, miozite e tjerë. Mjekët flasin për një situatë më të normalizuar të rasteve me grip, duke përfshirë edhe dy viruset më të rënda gripale. Në shërbimin e infektivit paraqiten 60 apo 70 raste në ditë, por shumica e pacientëve nuk janë për të ushtruar. Jemi ende pa përfunduar, le të themi, kjo epidemi gripi, pra jemi në një numër rastesh që midis tyre mundet edhe dikush të agravohet, kështu që gjithsesi kjo vigjilencë nuk duhet ulur. Le të themi në një numër prej 65-70 rastesh që paraqiten në urgjencën tonë, rreth 60% e tyre paraqiten me sindroma gripale. Askush nuk duhet të gënjehet nga temperaturat e ngrohta të pranverës së nisur për të neglizhuar simptomat e një gripi të fortë siç ka qenë ai këtij viti. Rekomandimet bëhen për të gjithë popullatën, por më të kujdesshëm duhet të jenë kategoritë caktuar si fëmijë, të moshuar apo të smurët kronik.